Po, po ta thushu. Po, por nuk kam fol. A? Se un tova i ciron këtë vogël, që t'bije peshk për e. Kusha peshma, ata moran konsiderate? Jo, jo, peshku është ku raporton. Asta moran considerat fare. Se ke kap. Ti ka kapethet e nominimit të gazet dhe po bëhesh i bezdisshëm. Nuk ta spigoj prej nominimit. Po bëhesh i bezdisshëm. Prej nominimit? S'po pushon. Po ti erdhe në bërë intervistë me unë për Nova. Shpjodhu, merë frym, take it easy, se ke ditë para. Kërkoj qik falje, kërkoj falje, për më rëmë. Për qatë kërkoj falje, që ne marim të zarf të zi se flini gjumë në orët lojës. Në orët lojës të flini gjumë? Po, edhe dje flejte. Ku ishim të kariget, po, zuri gjumi në divan të tokë. Karige? Ku të loja të kariget që po të bënim debate, ty të zuri gjumi dhe eglën e zuri gjumi. Edhe? Edhe pra ato gjumët tuaja morën zarf të zine, s'kemi asë cigare. Gjumët tuaja? E pra, s'kishim cigare, s'kishim kafe, asë i gjo. Zarf një zi që ledzova unë nga zi. Edhe? Merë një zarf të zi, e që përse? U shqetsove ti? Po fli gjumë, se kam nesër me pratë. Se more zartësi. Po. Edhe qa përstaj se u shqetsove ti? Po janë regullat, zduhet më flejt, o vla. Edhe duhet flejt gjithë. Shive punën time, shive punën time, shive punën time. Ajde më së në bojkot të një. Si interesante. Jo, s'po bojkot, as interesante s'po bëj, në fakt si interesant po bën ti. Unë jam gjithmonë interesant, nuk po bëj. Je interesant, kur je i qeshur, kur je gazmor, si që ke që një muaj. Tani je cu i tjetër loj robi. Oh, të prisha të rezine lideri të unë. Tregu i tjetër antatën. Një antatën që është të bë e bezdishme. Këtë që bën ti me së darkë, se që do të debat me mu me së nadës. Unë debat, jo më vla, u kje shumë gritë asërë, flini gjumë, kaq. Nga i dorëme, në gjithë më lefë. Se mjesë për mjesë të kanë bëhë komplimentë, kanë bëhë gjonët. Nga i nëzorë me gjithë më lefë që paske rujtë. Ti dukesh edhe si gotë shu, që dhe vjen keqë për kapshë dhe thubë, e kishte një peliqe të bugur me lëkur leopardi. Po të vjen keqë për leopardi në dy. Unë kam peliqe leopardi, e kam aty të varë dhe e kam e qime industriale. E kam e qime industriale, në regu. Vjen keqë për kapshë, s'duhet përdojë të gura kapshë. E kam vetë peliqe, nëse do të asilë dhe të tregojë. Po pra, dhe kam e qime industriale, jo jo, a ishte leopardë, ishte lëkur leopardi, lëkur leopardi. Edhe ke gjithë dhe hipokrizi, fletë për kafshët edhe ha kafshët. Fletë për kafshët, i vesh kafshët. Jo, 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 se shmirë kjo. E kam peliqën vetë aty dhe kam e qime industriale. Ajde, njësë, ajde. Kujdes me këto që thua, gazi se jetu dalë që sharak. Fëndi, rofqë, trujtë zoti. Zoti më rumu, pa më rakë, edhe kusë më mërë minja. Po pa e që më cunat, tonë ti? Si? Po bënim shaka dje, që me gjoja ne goca do i heqim një një quna. Shaka ishte, atë se të ndjerim videon. Si filloj ku ju po bënim nominime këshume. Jo, bët plan nominimesh, jo shaka. Kuptoni? Olal, janë të dalë njërzit nga vetja. Pa lidhje. Ate shef, tjetër gush, ishala e kap kamrë dhe flasim në. Për leta kap i kamrë. Me sa di unë treher të fundit nominimit si janë bërë në mënyrët normale, janë bërë zingjirë, janë bërë kundi bandorë. Që nuk ka sens kjo gjë që pëthu t'i gazë. A shokën? Duke dëlliru. Nuk ka sens. Ka një shef mazë po. Nuk ka sens. Ne alas kena bëhë nominimet a mamë. Êshtë duke dëlliru. Pa pik lidhje, për të pak të kur bëj një argument bëje sakt, jo të rilome me njën tënde. Sara, ndisë mikrofonin. Në kam bëjt gjithë darkën flokët ma të vajtë.